Kolegun tonë Arsen Rusta, i cili në këtë moment e pra është duke intervistuar edhe avokatin që ka bërë pikërisht mbrojtje në lidhje me këngëtaren, ndaj të cilës tashmë është caktuar masa e sigurisë arrest në shtëpi. Arsen, duke marrë parasysh faktin se ajo në fakt ka gënyer edhe për shtatzanin, si mund të cilësohet ky vendim i marrë sot nga gjykata e Kukësit? Në fakt, e kemi sqaruar edhe më herët, Besi, përsa i përket deklarimit mbi shtatzanin, nuk është se ka gënyer Fiola Morina, ka qenë një raport mjekësor, ka qenë mjeku ai që ka dhënë një ekspertizë pa vërtet. Në fakt, ajo nuk është se e ka paraqitur ajo si provë, ka qenë ekspertiza e mjekut që e ka nxjerrë shtatzën, më pas ky mjek është ka humbur kontaktet me gjykatën, nuk është paraqitur për të dhënë deklarime, është kërkuar një ekspertizë dytë, ka rezultuar që nuk është shtatzën, pasi do u përdor si argument për të kërkuar ndryshime masës së sigurisë nga kërkesa arresti me burg që kishte dhënë më parë prokuroria. Pas vendimit të gjykatës tashmë është i njohur botërisht edhe nëpërmjet avokatit të ndihmuar, ne kishim këtë koment, arrest në shtëpi në banesën e Marrë me Qira në qytetin e Kukësit për Fiola Morinën, ndërsa arrest me burg për Sulën dhe Muraj, mos gaboj, Mulaj, Fitim. Ju kërkojnë ndjesë, më ndihmoni pak me mbiemrin, Fitim Muja, janë dy personat të cilët do të qëndrojnë në arrest në burg. Po, Fitim Muja, Fisnik Syla dhe Fitim Muja do të qëndrojnë në burg, është në fakt një vendim mjaft i çuditshëm ky i gjykatës së Kukësit, ku personi i cili pranon që ka posedon armët, lihet në shtëpi, ndërsa dy personat që s'kan lidhje me armët vendosen në arrest në burg me afat 30 ditë deri në mbritjen e ekspertizës për të kuptuar nëse i kanë prekur apo jo me dorë këto pistoleta, kanë apo jo gjurmë të gishtrive të dy zotrive pistoletat e sekuestruar. Janë apo jo fishek, luftarak, municione reale, 23 fisheket e sekuestruar nga policia. Unë kam pyetur në mënyrë të drejtë për drejtë avokatin Durre, u shpreh se nuk e kam parë ekspertizën e fishekëve, ndërsa për armët ai shpreh që nuk janë armë zjarri, janë armë të cilat janë lodër, janë armë nuk prodhojnë ngjarje kriminale, janë për zhurmë, për trëmbje dhe kushtojnë jo më shumë se sa 60 dollarë apo 60 euro në internet. Gjithsesi, nga ana tjetër, prej 8:20 të mëngjesit kur ka nisur kjo seancë, ka pasur mjaft debate, pikpyetje, po e përballje me provat, fillimisht u kërkua arrest me burg, më pas me provën e shtatzanisë u kërkua që të ketë një banes me qira dhe më pas një garanci prej 5 milion lekë të reja, dhe pse kanë depozituar këtë garanci nuk e ka pranuar gjykata si provë, nuk është dashur dhe kemi vendimin final, arrest në shtëpi për Fiola Morinën deri në përfundim të hetimit dhe nga ana tjetër arrest me burg për Fisnik Sulën dhe Fitim Muajin, ndërsa avokati Andi Durre është shprehur se do të ankimojnë në gjykatën e apelit të Shkodrës duke kërkuar lirimin e tyre. Se çfarë do të ndodhë deri atëherë mbetet për tu parë, por kjo seancë maratone ndjekur me interes nga media publiku por edhe nga Report Televizion ka prodhuar sërish një prej atyre vendimeve të konsideruara të çuditshme dhe mjaft me pikpyetje të drejtësisë shqiptare se si një person që arrestohet me dy armë lihet në arrest shtëpie duke të sjellur mjaft të drejtë komentet, reagimin e rrjetit por edhe të qytetarëve. Nëse do të ishte një personazh normal do të përfundonte pashekurave për shumë më pak, ndërsa një personazh i showbizit përfundon arrest shtëpie dhe pse pranon që armët janë të saj, janë armë lodër apo janë pistoletat vërteta, do të jetë një ekspertizë ajo e cila do të vërtetojë këtë fakt. Po Besi. Arsen, shkurtimisht, ka pretendime organi i akuzës në lidhje me këtë vendim që është ndërmarr ndaj Fiola Morinës? Të pak të ndërë në këto momente reagimet e organet akuzës ishin për të qëndruar të njëtës kërkesa sa të depozituar një aresti në qeliterën për fundim të etime për të tre, jo vedhen për Morinën, ndërsa pritet që edhe veçmas avokatët që do të kërkojnë lirin me një hershme në apel tjetë e prokuria jo që do të ankimoj këtë vendim të gjykatës e Kukësit, përkatësisht të gjyqtares Merita Karaj, e cila ka vendosur të pranoj kërkesën për heqjen e arrestit nga qelia të Fiola Morinës dhe caktimin e një mase sigurie arrest në shtëpi. Mirë Arsen, faleminderit për informacionet e drejtë për drejtë të përcjella jo vetëm në këtë lidhje, por gjatë gjithë ditës sot nga Kukësi, teksa ne kemi ardhur kështu pra në fund të kësaj hapësire të drejtë për drejtë, ndërsa do të ndalemi edhe tek të tjera zhvillime të rëndësishme në këto momente, por gjithashtu keni mundësi të klikoni shqiptaria.com. Mos harroni pas pak pa gjurmë, bashkë takohemi në orën 16:30.